Është përkujtuar në Lezhë 2 marsi i vitit 1444, të pranishëm të shumt në sheshin kryesor të qytetit, ku hap festivali me nxënës të shkollave të ndryshme të veriut me veshjet kombëtare, interpretime, valle e këngë të ndryshme. Të pranishëm të shumë nga mbar trebat shqipfolës u mblodhën në Lezhë për të përkujtuar këtë datë të rëndësishme kombëtare. Kryetari i Bashkisë Lezhës, Pierin Dreu, e ka konsideruar 2 marsin si një nga ngjarjet më të rëndësishme të vendit që duhet përkujtuar me përulje e nderim. Ai rikujtoi sërish që kjo datë të kthehet në fest zyrtare. 2 marsi tashmë është skalitur si dita e bashkimit shqiptar, sepse 579 vite më parë, pikrisht në këtë datë, heroi ynë kombëtar Gjergj Kaseudhi Skënderbeu në këtë vend ku jemi sot bashkoi gjithë princët shqiptar nga jugu në veri në luftë kundër regjimit otoman që kishte pushtuar vendin. Duke konsideruar një nga ngjarjet më të rëndësishme të historisë së vendit, ne sot si çdo vit jemi këtu nga gjithë trevat shqiptare me përulje e ndërim të kësaj date që mbart në vetvete shumë mesazhe që kanë vlerë sot dhe asaj dite. Gjithë shqiptarët e kanë ditë të rëndësishme, ata e njohin, e respektojnë, e nderojnë dhe lartësojnë këtë event. Pavarësisht se nuk është shpallur fest, ne do të vazhdojmë ta festojmë gjithsesi. Por merr një rëndësi të veçantë vetë figura Gjergj Kaseudhi Skënderbeu, duke shpallur këtë ditë fest zyrtare, merr rëndësi të veçantë dhe heroj, respektohet dhe figura heroj. Ekziston, pra është një proces, një kërkesë propozim i deputetit parlamentit shqiptar, miku tim Eduard Ndresa, për ta shpallur 2 marsin fest zyrtare, propozim në parlamentin shqiptar. Kam kënaqësinë të ndjerin se relacionin bashkë me Edin e kemi hartuar së bashku. Në të njëjtën kohë vjen një lobim i jashtëzakonshëm nga ana e kryetarit të bashkisë Lezhë, zotit Pierin Dreu. Uroj që sot ndoshta kryeministri Rama në parlament gjatë interpelancës mund t'i thotë 2 fjalë për këtë ditë. Fakt është jemi vonë, po më mirë vonë se kurr. Unë s'mund të them se për shembull është faj, askujt nuk është faj, se ka 30 vite që duhet të shpallur festë të tillë, por si të shoft më mirë vonë se kurr. Kjo datë historike u mbyll me ekspozitën e fotove të vjetra të Lezhës, si dhe me muzeun virtual.